Rastet me koronavirus po rriten kudo në Shtetet e Bashkuara. Por ndërkohë virusi është bërë pjesë një drame politike rreth asaj nëse presidenti Donald Trump do të lejojë bashkëpunimin mes administratës së tij dhe ekipit që punon për Joe Bidenin, i parashikuar si fitues i garës presidenciale që do të inaugurohet më 20 janar të vitit 2021. Deri më tani presidenti Trump, i cili vazhdon të pretendojë por pa ofruar prova për manipulim masiv të votave, nuk e ka lejuar fillimin e procesit të tranzicionit të administratës së re. Antarët e ekipit të Zotit Biden thonë se kjo po vënë në rrezik vendin ndërsa ndodhet në mesin e një vale pandemie. Është në interesin kombëtar që ekipi i tranzicionit të njihet me informacionet rreth kërcënimit që paraqet pandemia në mënyrë që të kuptoj planet e shpërndarjes vaksinave, të di se ku janë rezervat, cila është gjendja me maska dhe dorezat, ka shumë informacione të cilat duhet shpërndahen. Kjo nuk është një gjë që mund bëhet minutën e fundit. Sipas gazetës The Washington Post, hera e fundit që presidenti Donald Trump ka marrë pjesë në takimet e grupit punës mbi koronavirusin ishte para 5 muajsh. Por javën e kaluar ai foli mbi kohën që do të duhet për prodhimin e një vaksine kundër COVID-19-s. Ky proces do të fillojë menjëherë, do të shpërndahen me miliona doza së shpejti. Ato janë gati në pritje të miratimit përfundimtar. Admirali Brett Giroir, antar i grupit punës së shtëpisë bardhë mbi koronavirusin, thotë se informacionet rreth përpjekjeve të administratës Trump për të luftuar infeksionin janë darë gjërësisht me publikun, përfshirë dhe me antarët e ekipit Zotit Biden. Dua të jem sa më transparent dhe të mundur me të gjithë. Kjo nuk është çështje politike. Kjo është një çështje që lidhet me shëndetin publik dhe shpëtimin e jetëve të amerikanëve. Mendoj se nuk ka asgjë më të rëndësishme se kjo. John Bolton, ish këshilltari për sigurinë kombëtare i Zotit Trump, u bëri thirrje udhëzve republikan të nxisin shtëpinë e bardhë të ndaj me administratën e Zotit Biden informacione lidhur me virusin dhe sigurinë kombëtare. Sërish mendoj se duhet që republikanët të shpjegojnë se është e pashmangshme të ketë një tranzicion dhe se ai duhet fillojë sa më shpejt jetë e mundur. Sipas të dhënave të Universitetit Johns Hopkins, në Shtetet e Bashkuara janë regjistruar mbi 11 milion raste me koronavirus dhe rreth 246.000 vdekje prej fillimit të pandemisë. Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë në botë të banorëve të prekur me COVID-19.